Përgëtori ngritjes flamurit për fishtën nuk është ditë gëzimi, por vajtimi. E kjo për shkak dasive dhe armiqësive mes shqiptarëve, si edhe jetës politike të kohës. Oj zan, të këndojmë, do të vajtojmë dhe shta me thanon, pse sot ditë kanget sasht për mu e për ty. E gëzim kjo dit ne mundet me nadhanun, kur që pas ka që vite shqiu për qyë e Europës, shqiptarin zot në shqit vet me lanun, e kuj pësyut këtë jet mos mi shërby, shqiptari prapin da me vetë vedi gjindet, e shka është mazi prej vedit dhe zbindet. E ku kjo pun kish not posen Shqipni, që i popull s'pari dalun pri robnimit, për ka që vjetrije në anarki, e të bahet prala e gazi rozullimit, ke i zoti sasht më vun huli, e mi thanan miqve tan njerëzimit, këtu sundoj unë, në këtë shkam mund vun i zoti, e knej nuk luj, pa u shumë unë stina e moti. Të mirët, na të mirët, e sot me i flamur të kuqe me i orl, dum që shqiptaria e mira të dalë vedit në drit, si vedit që në burbush, një trandafile e njom ka këthen pranvera. Ajo shqiptar, për banja flamurin duqe, zhyt një ndri të mos ta zhvilloj kurrera. Flamuri shqiptar nuk ka çka ban ndër ne, po kje se dashni s'kem për atë dhe. E dru, dashni për atë dhe s'ka shqiptari, me jasë shan kryt shqiptari për kom të vetë, as për një të gjutë ambër qila i pari, as pse Shqipnia në vedi u basë sot shtetë. Pse shoh? Se veç atje ku gjigjlonari, pa frym, e tu i dihatun vra pa inget. Si Krishtin shiti Juda Iskariot, drua dhe u mërne, o shitet prej zalot. A thu, më s'folja keq, po lypit falun pse këtu me fy nuk dukër këndin, e pse ashtë mirë fjale në zemër të fytë me dalë. Po një i që të liru me pas donë vendit, a prej se së mundet vetë në shkabnal me dalun, a prej se së tjerve së donë muar shu rendin, a thua i sashtë jutë, po, kam me krys kariota. E pra, kësi një pash, ka edhe shumë kastriota. O, vaj, o kob, o mare tur për ne, sot shekli marë prinsynin pre shqiptarve, me pasi për kujdesmi për atë dhe, e si u dëshmoj me punë na kundërshtarve, se jemi të zot më ulidh me BSF, edhe vetë me sunduve në të parve, e na harru. E si peshqë deti, veç hapim sytë me shky në i sen për vedi. Shqiptar, ndigjoni pash i zotin, pa ju kur s'munet në drit me dalë Shqipnia. A thuë pra, në tërë për elini me shku motin, tash ju dërgojt barë fatin përendia, flamur me ngrehun vede, e gjerë kastriotin e të parët, a kështu do t'i korist një bënia, ke shoq me shoqene s'kenara në anfije, e vem fitimin para gjdo Shqipnie, këtu shqiptar, o këtu shqiptar, këtu e në vërt kastriotit, për rreth flamurit tonë, gjithë të banë në i vla, e të hapim shëshoj best në zotit, se pra dhe në ke morvat pada, tu i shkri për te të gjitha dit të modit,
se parat gjithë në dhorë në kembukja, selam Shqipnin me shkel prapë themra uj, o zotit në qjel, zotit shërbej makuj.